qatë pëlqen më shumë nga kryeqyteti janë? Dritat. Këto që kemi vënë tani për Krishtlindjet. Gjitha. Më pëlqen gjithçka këtu. Çdo gjë. Çka kemi një gjë që e ke pak më preferuar? Kush kanë më shumë? Më të preferuara, më të tregu kështu shumë sinqerisht, ushimi. Se okay. Keni do restorana shumë të shkëlqyë, edhe normal, kur vi me mbush trupin me tatuja, vi në Tiranë. Tirana apo Prishtina? Na thuaj diçka për të dyja kryeqytetet. Të dyja shkojmë në njëri tjetri, nuk mund të ndosh Tiranën me Prishtinën, atë e një. Kështu që s'muj, nuk muj. Unë e lash sujdin për Prishtinë dhe për Tiranë, kështu që nuk... Për mua është Tirana, Prishtina, kjo është. Kur ti ke dalë në klipin Aman, kënga shumë e veçantë dhe shumë ritmike, po ti gjithashtu je veshur me ngjyrat e flamurit të komunitetit LGBTI. A ke pasur pakës frikë ndoshta brenda teje se do të fitoje disa fanca më shumë, por ndoshta dhe do të mbisje disa cilët e quajmë ndoshta homofobik? As pak. Unë kam gëmrit me shushni ku... Kur s'ka pas nëj... si të thëmë, me mirë. The gender doesn't matter. Pa, nuk ka pas një diferencim në një